Pas u aratis dyherë nga Burgu dhe pas disa vitesh në arati, Joseph Guzman, bosi meksikan i drogës i njohur gjerësisht si El Chapo, u kap dhe u mbyll në një prej burgjeve më të sigurta në botë, ADX Florence. Por si mund të jemi të sigurt se ai nuk do të arratiset përsëri? Dhe çfarë bën këtë burg kaq të sigurt sa autoritetet ndjehen të sigurt se kanë gjetur një shtëpi të përhershme për mbretin e drogës? ADX Florence është shtëpia e më të këqijve, atyre që ne i quajmë monstrat e shoqërisë. Dhe ndërsa El Chapo mund të ketë qenë bosi më i pamëshirshëm i drogës në kohët e fundit, ka kriminelë në këtë botë, kriminelë që nuk janë të interesuar për paratë, kriminelë të cilët thjesht duan ta shikojnë botën të digjet. Këta kriminelë përputhen me mizoritë e kryera nga El Chapo dhe shumë më tepër. Njëri prej tyre, John Kazinski. Në vitin 1966, John Kazinski ishte profesor matematike në Universitetin e Harvardit, përpara se të dërgonte papritur 16 bomba artizanale njerëzve, duke vrarë 3 prej tyre gjatë kësaj. Kur u kap dhe u gjykua, i vetmi vend që kishte kuptim për të mbajtur larg prirjet e tij vrastare, ishte një vend po aq i sigurt sa ADX Florence. Një tjetër personazh i frikshëm është terroristi ndërkombëtar i njohur si Umar Abdulmutallab. Në vitin 2009, Umar u bë i njohur si kamikaz, kur ai u përpoq dhe dështoi të rrëzonte një aeroplan që ishte rrugës për në Detroit nga Amsterdami. Avioni mbante 289 persona. Sot ai po kalon dënime të shumta të përjetshme pas mureve prej betoni të ADX Florence. Pastaj është famkeqi Michael Swenger, një burr kaq i lig sa që duhet i vinin nofkën doktor vdekja. Ky hor djallëzor përdori licencën e tij mjekësore për të helmuar pacient dhe koleg. Vrasësi serial mjekësor vrau më shumë se 60 njerëz gjatë mbretërimit të tij të përgjakshëm. Dhe nuk ka asnjë mënyrë që dikush ta dëshironte atë ose ndonjë nga ata që sapo përmendëm në një burg të zakonshëm, gjë që e bën ADX Florence shtëpinë e tyre të përsosur. Por çfarë është kaq e veçantë për burg të sigurisë së lartë dhe çfarë e veçon atë nga struktura e një burgu të thjeshtë? ADX Florence Supermax zën 19 hektar tokë në periferi të një qyteti të vogël rural në Colorado. Fillimisht ndërtuar për të strehuar 490 të burgosur, ky objekt i padepërtueshëm nuk ka qenë kurrë plot dhe aktualisht strehon 343 nga kriminalët e profilit më të lartë që bota ka parë ose dëgjuar ndonjëherë. Ai është i ndarë në 6 nivele të ndryshme sigurie që ndryshojnë në nivelet e tyre të kufizimit. Niveli i popullsisë së përgjithshme, njësia e strehimit special, njësia speciale e sigurisë ose njësia H, njësia e kontrollit, njësitë ndërmjetme ose kalimtare dhe njësia 13. Niveli i popullsisë së përgjithshme është njësia më pak kufizuese. Të gjithë burgosurit brenda kësaj njësie i nështrohen mbylljes 23 orëshe, me vetëm 1 orë pushim çdo ditë. Atyre u jepen dhe privilegjet e telefonatave që duhet i fitojnë. Ora e tyre e lirisë kalohet në një pishin të mbyllur si gro betoni, që është ndërtuar në atë mënyrë që të burgosurit nuk do ta keni den se ku ndodhen në burg. Sa do kufizuese që mund të duket, El Chapo nuk është në këtë njësi. Njësia H strehon kriminelë që janë konsideruar grupe terroriste nga Departamenti i Drejtësisë. Individ famkeq si Umar Abdulmutallab qëndrojnë në këtë njësi. Dhe një nga veçoritë përcaktuese të kësaj njësie është fakti se qelit atje nuk kanë dushe. Të burgosurit shoqërohen në dush nga rojet disa ditë në javë. Sërish, El Chapo nuk është në këtë njësi. Njësia në të cilën banon bosi i drogës është njësia edhe më kufizuese. Ajo është njësia 13. Njësia 13 është një kraj veçantë me 4 qeli brenda njësisë së strehimit të posaçëm. Përpara El Chapos, vetëm 2 kriminalë të tjerë janë hedhur publikisht në njësinë 13. Thomas Silverstein, kriminali më i dhunshëm në historinë e Shteteve të Bashkuara, dhe Ramzi Youssef, përgjegjës për bombardimin e qendrës botërore të tregtisë në 1993. Arsyeja pse El Chapo nda një sektor burgu me kriminalët më të këqij në histori është për shkak të historisë së tij me burgjet e sigurisë së lartë. Përpara ADX Florence, El Chapo ka hyrë dhe dalë në 2 burgje të sigurisë së lartë në Meksiko, dhe jo, ai nuk e mbaroi dënimin e tij. Ai u arratis në mënyrën më dramatike të mundshme. Burgu i parë ku ai kaloi kohë ishte Puente Grande, i sigurisë maksimale jashtë qytetit të Guadalajara. I arrestuar në vitin 1995, pas një shkëmbimi zjarrit të përgjakshëm në aeroportin e Guadalajara, El Chapo jetoi si një mbret në atë burg, duke shijuar gjithçka që kishte shijuar ndërsa ishte i lirë: ushqim të mirë, femra, sporte dhe duke drejtuar me lehtësi tregtinë e tij të drogës. Por qeveria meksikane e kapi erën e korrupsionit dhe vendosi ta ekstradonte në SBA, përsa kohë që ai nuk do të dënohej me vdekje. El Chapo e dinte se çfarë do të thoshte një burg amerikan. Kështu ai planifikoi një plan qesharak dhe të thjeshtë arratisjeje. Më 19 janar 2001, El Chapo u nxor nga burgu në një shport lavanderie nga një roje e burgut.
Në ADX Florence, kjo do të ishte pamundur, sepse rojet nuk lejohen të ndërveprojnë me të burgosurit në asnjë rrethan. Pas arratisjes së parë të El Chapo, kaluan edhe 13 vite të tjera para se bosi i drogës të kape sërish. Kësaj radhe u desh një përpjekje përbashkët midis DEA-s dhe marinësave meksikan. Data e kapjes së tij ishte 22 shkurt 2014. Dhe këtë herë, të gjithë bën përpjekje të mëdha për të siguruar që do të ishte e vështirë, nëse jo e pamundur, të arratisej. Qelia e tij nuk ishte dritare, të burgosurit nuk lejoheshin të flisnin me njëri tjetrin dhe nuk lejoheshin as të kontaktonin me antarët e familjes. El Chapo kalonte 23 orë në izolim, në një qeli që kishte një shtrat, një dush dhe një tualet. Çdo vizitë nga familja duhej së pari të miratohej nga një gjykatës dhe i vetmi luks që ju ofrua ishin $48 për produktet e higjienës personale. Askush nuk po rrezikonte me të këtë herë. Por edhe me gjithë këto kufizime, pak më shumë se një vit më vonë, El Chapo u arratis edhe një herë. Ai kishte gjetur një pikë qore për kamerat e sigurisë në banjën e qelisë dhe pas muajsh komunikimi me njerëzit jashtë, El Chapo hyri në banjë dhe u zhduk. Rezulton se njerëzit e El Chapos të udhëhequr nga gruaja e tij kishin ngërmuar për 4 muaj një tunel të gjatë që të çonte direkt në ndush. Me ndihmën e një ore inteligjente, që dikush kishte futur kontraband, ai ishte në gjendje të përcaktonte vendodhjen e tij të saktë për tunelin e tij kriminal. Edhe një herë, nuk ka asnjë mënyrë që ai të mund të shpëtonte duke përdorur këtë metodë në ADX Florence. Dhe disa nga arsyet pse El Chapo ishte në gjendje të detyronte anëtarët e bandës së tij të ndërtonin një tunel poshtë, ishte së pari se ai e kishte bler tokën për rreth burgut në Meksik. E dyta, ai kishte korruptuar një tjetër roje për të kontrabanduar një orë inteligjente për të. Dhe tre, ai burg kishte një pikë qorre. ADX Florence nuk ka pika qorre. Është një kështjellë që kushtoi $60 milion për të ndërtuar. Është rrethuar nga shkëmbij nga të gjitha anët dhe ka një bazë ushtarake, Fort Carson, vetëm disa kilometra larg burgut për mas sigurie shtesë. Nuk ka asnjë mënyrë që El Chapo të blej tokë rreth një burgu që zotëron qeveria federale. Njerëzit e tij do ta kishin të vështirë në mos të pamundur të shponin një tunel në atë rajon. Dhe kush do të kontrabandonte një orë inteligjente për të? Por kjo nuk është as pjesa më e tmerrshme e burgut ADX. Ka disa përvoja shumë të tmerrshme se vdekja, dhe ADX Florence ka një vlerësim me 5 yje në këtë departament. Po flasim për kushtet e padurueshme të jetesës së qelive të njësisë 13, që El Chapo dhe të burgosur të tjerë fatkeq si ai duhet të durojnë. Jeta në njësinë 13 është aq e vështirë saqë disa ishroje e kanë quajtur burgun shnjerëzor. E vetmja lloj torture në ADX është izolimi dhe heshtja shurdhuese. Burgu është vendi ku shkojnë më të këqinte të këqijve. Në ADX, të burgosurit mbyllen 23 orë në ditë, në një qeli që përmban një tavolinë, stol dhe shtrat. Secila prej këtyre pjesëve të mobiljeve është e bërë nga betoni. Qelit janë gjithashtu të izoluara nga zëri, kështu që të burgosurit nuk mund të komunikojnë me askënd përveç imagjinatës. Gjithashtu është krijuar për të çorientuar qëllimisht, aqsa të burgosurit nuk e dinë kurrë se në cilën pikë të burgut ndodhen. Të burgosurit do ta kenë të vështirë të lëndojnë veten në qeli, edhe sikur të provonin. Lavamanët vinë pa çezma që të mos kthehen në armë. Tualetet e tyre mbyllen nëse bllokohen dhe dushet lëshohen vetëm në kohën e planifikuar. Argëtimi në qeli reduktohet në një televizor bardhëzi që luan çdo ditë regjistrime të përsëritura edukative dhe fetare. Edhe ushqimi që han monitorohet, dorëzohet nga rojet drejt në qeli në mënyrë që të burgosurit të mos kenë mundësinë të takohen me njëri tjetrin. Ka një dritare të vogël në çdo qeli, por ajo jep atyre vetëm një pamje të qiellit, dhe çdo qeli është e pajisur me jastëk presioni që lejojnë rojet të dinë se ku është i burgosuri brenda qelisë së tyre në çdo kohë të caktuar. I gjithë objekti është gjithashtu i rrethuar me detektor lëvizjeje, kamera dhe dyert të trasha qeliku për mbrojtje shtesë. Gjithçka kontrollohet nga distanca nga një dhomë kontrolli. I gjithë objekti mund të mbyllet me vetëm një buton të vetëm paniku në rast urgjence. Tashmë ju mund të keni një përshtypje se sa e pamundur do të ishte për El Chapo të shpëtonte nga ADX Florence. Por le të imagjinojmë se El Chapo gjeti një mënyrë për të shpëtuar nga qelia e tij, duke kaluar të gjithë sensorët, kamerat dhe dyert e qelikut. Ai do të kishte ende një gardh teli me gjemba 6 metra të lartë për të kaluar. Dhe as nuk i përmendëm rojet e panumërta të armatosura rënd që patrullojnë objektin 24/7 dhe qenë të tyre të trajnuar. Dhe fakti që Fort Carson që ndodhet pranë është e pajisur me një grup të forcave speciale të divizionit të 4 të këmbësorisë, disa qindra automjete luftarake dhe 74 helikopter luftarak. Asnjë i burgosur në historinë 28 vjeçare të objektit nuk ka shpëtuar ndonjëherë, dhe nga mënyra se si duken gjërat, rasti El Chapos nuk do të jetë ndryshe. Mund të ketë shpëtuar dy herë në të kaluarën, por këtë herë është e sigurt të thuhet se ato ditë kanë mbaruar.